Sigal Prishtina, tashmë ka shkruar historinë. Klubi Bardhë Kaltër është kualifikuar në finalet e Ligës Ballkanike dhe po pret që të bëj histori më të madhe. Njëri ndër më të merituarit për këtë arritje, pa dyshim që është trajneri nga Macedonia, Marjan Ilijevski. Emri ti është shkruar në historinë e basketbollit kosovar. Titulli Ligës Ballkanike është ai që krerët e Sigal Prishtinës e kanë kërkuar tashmë e 2 vite prej se marrin pjesë në këtë garë. Para se të vinte në Prishtinë, Ilijevski ishte trajner i skuadrës të vetme shqiptare në kampionatin Macedonas, Lirisë së Shkupit, për 4 vite radhazi. Qyteti i Prishtinës nuk është i panjohur për Ilijevskin, i cili është adaptuar shumë shpejt me qytetarët, duke i quajtur ata si persona shumë të shoqërueshëm. Pa jesëm tu puno malo vremena, lovo puno malo vremena se bash... Unë jam këtu që një kohë të shkurtër dhe tani po kaloj shumë mirë. Prishtina është një qytet shumë i bukur. Njerëzit janë shumë i kpritës dhe dua t'i falenderoj për mënyrën se si jam pritur në qytet. Marr parasysh se ky qytet nuk ka shumë dallim prej atij nga viu, mund të them se nuk e kam pasur shumë të vështirë që të ambientohem këtu. Pasi që komentoi jetën e tij në kryeqytetin e Kosovës, ai flet të kaluarën e tij në parket si basketbollist dhe si trajner. Igrao sam në pozici 2. Si lojtar kam luajtur në pozitën 2. Në Ligën Macedonas e kam luajtur për 10 vjet si basketbolist. Kam qenë në ekipin Nikol Fer, që kam doshur tjetë ekipi cili për herë të partë afitoj titullin kampion. Pas 10 vitër si basketbolist profesionist, e kam përfunduar karjerën në moshën 26 vjeqare. Të themi në një moshë të re, për shkak të problemeve shëndetësore. Qelësi suksesit të ti është familiarizimi me lojtarët e ti, të cilët e konsiderojnë atë jo si trajner, por si vëllai madh i tyre. Personalisht është tepër të mira, përmendoj se jo kur është treningi normal që është treneri jam, jashtë treningit më ndon se kam se shok si vëlla më të madh, kështu që po besoj se kam kontaktin tepër të mirë me to pre fillimit deri tash, po besoj se ata më kanë më pas. Po unë e trener një fëmijë që moti, para 5 vite kur kom ljutë liria, a i ka qenë trener im për gjysën stinor. A i veç, unë e kom një shumë respekt malë për të raportin me të e kom fenomenale. Marjan një trener, s'koj që mja radio proshtë të gojnë në zajtë. Marjan është një trener me të cilin kam punuar në kampionatin Macedon, në ekipin e Liris. Vitin e kaluar kemi pasur marrëdhënie shumë të mira, dhe ai është arsyeja kryesore sepse unë jam sot në Prishtinë. Nga ana tjetër, Ilijevski ka falenderuar lojtarët e tij për atmosferën pozitive që kanë krijuar. Nëse kthehemi prapa, mund ta shohim se si ka qenë atëherë atmosfera në skuadër dhe si është tani. Ka vërtet ndryshime shumë të mëdha. Tani është një atmosferë shumë e mirë e punës dhe për këtë kontribut të madh kanë dhënë lojtarët e huaj si dhe ata vendor. Pas fitnesit, vjen koha për stërvitje, me Ilijevskin që ullet në vendin e plisave dhe shprej mendimin e ti për tifozërin prishtinase. Plisat su bili svaki put në nove visoko nivo. Unë edhe disa herë tjera kam ardhur këtu për të përcjellë ndeshjet, edhe kur nuk isha trajner i Prishtinës. Plisat kanë qenë gjithmonë në një pozitë të lartë, të cilët i kanë dhënë për kraje klubit të tyre. Në këtë sezon, kur kam ardhur këtu, e kam ditur që tifozëria është e zjartë, dhe ajo kërkon që klubit të fitojë. Në disa ndeshjet e fundit, ata kanë qenë lojtarë i ynit 6 dhe i 7. Sigal Prishtina nuk është e vetmja gjë shqiptare që ka të bëjë me Ilijevskin. Ai tregon se si e ka hapur një restaurant me bashkëpronarin e tij, i cili është shqiptar. Është vërtet që në Shkup kam një restorant me një shok timin i cili është shqiptar. Ideja erdhi në kohën kur unë isha trajner i Lirisë së Shkupit. Dhe ajo është në Çajër, në pjesën ku i takon popullatës që me shumicë është shqiptare. Ilijevski zbulon se është një kuzhinjer i mirë. U odnosu tradicionalne hrane, albanske tradicionalne hrane. Jam një tip specifik në ushqim dhe di të përgatis. Nga ushqime tradicionale shqiptare nuk di të përgatis sepse nuk kam kohë të rinë në restaurant. Dy vendet që qëndroj më shumë në Prishtinë gjatë ditës jam Bon Vivant dhe Guest. Pjesën më të madhe të ditës e kaloj me shokët e mi, me të cilët çdo ditë kam momente të reja dhe në këtë mënyrë në shoqërimin e tyre ndihem shumë mirë.
Krej të sesh në fond, Ilijevski mbyll bisedën në gjuhën shqipe. Faleminderit.